Njerëz të baj, fuqishëm. Allahu tha, ja u dërguam erë. Erë që s'duket, fryn. Po, po është erë e fuqishme. Erë e fuqishme. Çfarë ere i ka dërgu Allahu xhelle xhelaluhu popullit të Nuhit, popullit të Hudit, alejhi selam. Allahu tha, rihe sarsar. Një erë që është sarsar. Çka është sarsar? I ka dy kuptime. Një erë e acar, e ftoftë. Erë që vjen nga perëndimi negativ arabik, e ftohtë, ngri, sarsar dhe e fuqishme dhe e zhurmshme. Në jo ka shumë shtëpi të irane, po në, gjithë, çka në kanë përdorë me edu, Allahu tebareke ve teala i ka shku. Sa që të vëllezër, Në komente e Kuranit, se Allahu xhelle e përmend të thonë se kjo çështje e kuptohet se ata për të mbrojt nga era, të më përlënë për të mbrojt nga era, kanë hap gropa në dhe. I kanë fut këmbët e tyre, është dhe o krejt kom dhe një shokë në hi, apo, e jo mblu me dhe, që mos me mujt era me i fry. Allahu tenziun nas, i kemi shku krejt dhe i kemi shku. I ka çu Allahu xhelle ve ala në qiell. I ka fërfëllis era e pastaj i ka përplas me kokë përfuni. Sikurse qepa kur mjellet, e ke pa kokën e ka poshtë, e kom si bonata. Qashtu keennehum, Allahu tha, e dukeshin sikurse, domethonë, një trung palme i përmbysur. Më kanë qenë me kokë poshtë, të thonë në rrugë çfarë dënimi, e ka fryt era me ditë të tëra, sa që s'ka mbet ta nuk që pos konstrukti, i ka shkatërruar nga gjitha anët, pos konstrukt, sikurse kur, kur trungu i palmës do të dobësohen, ai duket që është, duket që është konstrukt, po pas e atë bin, bin ato në fiket e tij. Qashtu kanë qenë këta. Fi jeumin nahsin mustemir, në një ditë, një ditë të zezë për ta. Kjo nuk është në kundërshtim me ato që ka thënë pejgamberi sa mos e shani kohën, ditën. Jo, jo, për ta ka qenë, për ta ka qenë, se për nuk ka qenë ditë e mirë. Nuk i ka pështu kjo hude, se ka pështu për. Mirëpo, për ta ka qenë ditë e zezë. Nëse të nderuar vëllezër, dita më e zezë e njerit është Kur Allahu xhelle ve ala dënon njerin. Dita më e zezë e njerit është kur e kupton që s'ka arrit me e shfrytëzu mundësitë e kërkim faljes dhe ka s'ka pa falje. Dita më e zezë. Sikurse dita më e bardhë, më e mirë, më e ndritshme e njerit është atë ditë kur e merr besimin se Allahu ja ka falë dhe është limit i xhenetit. Të nderuar vëllezër, Allahu i ka shkatërru, ka fry erë, një javë ditë plot, e fuqishme, e furishme, me zë të tmerrshëm, i ka shmul nga toka, i ka përplas prapë tokë. Thush, pse? Pse më në lepshë të këtë? Ka ma e konë, Hudit i keni besu, i keni njoftë Hudin, çka ka në njëri pjuve, kur që? Ka qenë shumë e thjeshtë. Mirëpo nuk ka dashur të thjesht. Dhe mentaliteti i forcës, që ne i dalim përpara edhe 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 erës, Allahu ju ka tregu se ai është më i fortë se ata.